Люля, не треба, не треба, не треба. Люля! Люле, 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 люле. Ами плацоня, дони ме пак гифтата е букра за тра люле. Го, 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 стани, ду, ду. Urat că lera m-a këni lonë për dy lule. Hajde, për të kësh gjuma një, një dëngjeras, kështu të thonë. Gjuma një që se e farë, seni. O, Ben, a ki që to, a Ben. X3, shë. Faleminderit, Beni, a di që atë mora. Falë dashuri, unë e duha një. Të rritë zoti madhe. Urujt zoti kretve. Edhe një që më këtë një bo follow. Në kësha veshin në ju që më këtë një bo follow. Dela, faleminderit. Edhe ju që ha një mish pa pa pjek mirë, urujt zoti. Edhe ju që keni borgje, këtë dyqani i lagjes, urujt zoti. Përshëndetje, Arber. Hajde njërë të plecëma që të mbre, më të mbre, më O ta hëmë kësha shpirtin e lenë, dhe të mërë për gru, më vdekë shindrëp dhe të mërë për gru. Dhe më gjysh në mace në shpirtin, edhe ti e ke e la, po më ke e gjyht mace në poska mërë me të pullë në buzë në mes të njërzve. Ta më fejmë në të dilojnë, gjuma mace në jetë a ime, hajde gruja ime. Në rrë të mace. Dajnë e libe, falim në dirit. Si dhe në mace, mace në e madhe si bo... Mas ne e ma dhe si ba... dhe të kë, njës! E që, që ta bëj pinë në dritë, që? Prit. Që e jetë a ime ti? Që e jetë a ime ti që i plëcët gjitha ti e jetë a ime, që? Që e milionerja ime ti? Rëpë të shpiz, shkjo, sa të kemë shtonë të tonë giftët, kam i mjë plëcët. O, Biksani! Që e jetë a ime ti, që? Ta qita ty ta kesh për balë. Astronauta, a që është kë? Që ku e ke pina, ty vëtë shtypo jeta ime. Të hëngë kësha veshin, more dë martove, mu martova, më dëli fati rëpë të shpisë. Më ka dal fati, kartë sani, Big Sani. Kusho që kë Big Sani? O dena ime ti, o dena ime ti, o vdekësha unë për ty o zëtë, o vdekësha unë për ty o zëtë. O lena ime ti që dë martohemi bashk. O jeta ime ti. O, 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 ta shofë që më ka ngell. O, me në familje, e babloke. Më ka ngell në Ferrari astronauti mor. Ferrari astronauti mor. Ska mundësi që është këlloj historie sotore. Mi plëcun për në gjysore. Në Ferrari astronauti mor. Me detë që ka bo lena ime mor. O lena i me ti, o të puth shambuz unë ty o zët. O lena i me ti ku me ka fare. O jeta i me ti në që kem ka ngell, se po plëcove që këtë se mrajnë frat. Më vdek shinër për mrajnë frat. Po plëcove ti dhe këtë, mrajnë frat të rëpë të shpis. Bolë o lena, të lutë. Bolë o lena mos të tërbo. More ku jeta e madhe, kjo qonë shmen me lena. O lena i me ti. O lena ime ti, o vdek shumë për ty o sot. O nusja ime, i plëcova, o nusja ime ti. Bravo, Lena. Se po plëcone Ferrarin? Po me deto, Lena, po në unë vintër turri. O e paske më zyri Lenën, bre. O dhe vija vës tjetër e më përdja 10 ditë, o Lena. Po në vintër turri, o Lena. U martohum, më vdek shinë rëtë u martova. U martova, thoni o bletë në trashgime. O bletë në trashgime, rëpë të martova. Sa vjetë që e Olena, sa vjetë që e, a i ke dhomët. A i ke dhomët të shpirt. A i ke të gjithë dhomët në goj. O jetë a i me ti, a i ke dhomët. Hej. A i ke dhomët, o i lejnë, komento. O ka vetë. O tuki. Unë i kom të vunë dhome, të Olena, i kom të vunë. O ka vec. O ka vec ja ime. Po s'kanë shkru gazetet për mund. Shumë mirë, në qitë një limon gazetet, amon.
Më zuja dështën për sëri. Të ju dështëfshin trote në hokë shikakën për gazeta. E në hokë shikakën me gjithë gazeta, me gjithë lajme si jetë një ju. Në hokë shikakën, ato që stëhet. Dy me t'lullis e dë vi Ferrari. Më vdekshin rëpë që nusja i me ka me plëcu. Unë si ka më Lena. Jam kingo shpirë që bëjshë ka Lena. Me qiti foto në të t'i shmenu. Rëpë të shpirës jam kingo zemër. Dhe i lejtë të ngocat për tyro, u vendosë. 12 lullet, plëconi lullet se dëzhuj Ferrarin. Edhe 7 lullet pash zotën plëconi lullet. Lullet morë. Tukes, rak, tak, tak. O në flashin, hajde më ofë, rakatak, rakatak, tak, tak. Po, edhe 6, morë. Nuk i plëconi, se më do një fort rëpë të shpis. Plas e lejnë në Ferrarin, hop qa veshin, plëconi në Ferrarin. Atëra astronautin e bëjmë men, më rëpë shpiu martova me Lenan. Kaq, kaq o njerës, respekt për mu. Një mëllësurën... Po, gjelën dhirë, për bis po! Vlajtë u martu 7 herë dhe më shtash. Merë një e dhirë, merë një e dhirë, merë një e dhirë. Po, po, martu 7 herë! Kjo, mëllësurën me të dhirë! Ej, njerës, plëtë më bëtë që të omës bënja i bërë një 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 ma plëtsove dhe ato, o Lena ime ti që do e plëtsësh dhe Ferrarin, stash. Hap një sytë njërës, hap një sytë që abo Lena ime. Hap një sytë që rëpë shpjeton Shqipnia e mori vesh që Lena dhe Bledi... Me det më pas ka pa o kjo mori, thot këti kënet në më vindë tërtur. Wow, Lena! O Lena, po njif kemi bashkë shpirt, a thu jena pos na i herë. Në dëtë për mund, thëp ti ke pas nejtë në vindër tur, thut. O Lena ime, po më botë dyshej me vetën tash. O Lena ime ti. O Lena e bledi in love. O, e, o Lena dhe Ferrari më ka ngellë rëpë të shpisa a jo astronauti. Rëpë të shgjunof, mos mi plëcu, për zotit. Dhe Ferrari astronauti, 15 giftet i plëcovarët. A dhe mërë gjumë a dikur që ta? Komentoni kretu trashgovë shio njërë se ma në fund jam i lumtur me lemnën. Bravo, King. Trujt zoti, o King. Që e ke zemrën e modhe. Bravo, rëpë të shpisë. Komentoni kretu trashgovë shio rëpë të shpisë. Urime. Bravo, Lena ime ti. Bravo fiksusi, që ofshit për jetë lumëtur, urujtë zotë jo njërës. Bravo, bravo, boni follow ma atë rastë rëpë të shpi, se jo martohu. Në momentin që martohem, duhet boni follow krejtë rëpë të shpi. Që të prit një këtë ndahem. Duhet boni follow krejtë që të prit një këtë ndahem. Këtë ndahem prape, kuptoni. Dhe shtën lidhja e blendit. Dhe shtën lidhja e blendit për sëri. Atë lidhje bledi. Në jështë Allah zë ndahë në bashkë të kjo. Urime së shpeti me një gocë, trujtë zotë i modhë, isha Allah amin. Ferrarin 8 sekonda në mori lojnë. Në mori lojnë. Ma e menën ke lojë, a i gru, le se bëjmë debat mrapa, a i gru, o me detë, ma mori. Ma mori lojnë. Mla gru jam lotë që rëpë të shpisë. E, Lino. Sla zha, prap e du grunë time, dhe pëse s'ma plëcoj Ferrarin. E du që dhe ma plëcoj këtë loj. Dhe ma plëcoj këtë loj, shifo e malësore rëmë. Shife gruja i me sa milionera. Bëj, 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 faleminderit. Hë, hë, të tu, viva. Hë, hë. Arben, trujtëzut, arben. Ferrarin më hërë, lejë, noj gru, me det kene Ferrarin astronautin, ku e vrave qenin shëmë.